Janë vetëm 500 metra rrugë nga rruga nacionale Maqellar-Peshkopi, por gjendja është e degraduar. Banorët e këtij fshati janë të indinjuar me autoritetet vendore, pasi prej 35 vitesh po mashtrohen si nga e majta ashtu edhe nga e djatha. Banorët shprehin se në këtë rrugë nuk është bërë asnjëherë investim i mirëfill në të, ndërsa e vetmja ujë që po ndërtohet kohët e fundit nuk është në parametrat e kërkuar. Banorët e indinjuar deklarojnë se sa herë ka fushata elektorale mbushen me premtime të shumta, si nga e majta ashtu edhe nga e djatha, por pasi mbarojnë zgjedhjet askush nuk shkon më aty të pyes për hallet dhe problemet që kanë. Ata deklarojnë se nëse nuk do të ketë zgjidhje për rrugën e atyre, atëherë do të bojkotojnë çdo lloj votimesh, qofshin për bashki apo për deputet. Po si s'ka probleme. Po që gropa, kuat nuk dalin. Jo njerëzit fëmija ose është klasë e parë, nesër imi të më shoh. Vjen i smoni, mund të bje lokën, mund të vdes edhe. Ose koka për guri, kap. Asë njerë së bo kjo rrugë. Edhe kjo tani e kanë bërë se këtë një ditë i qërashtë e gjënë tokë. 1 metër orë ishte. E kjo ka qenë e vogë, si e bërë. Në atë të sërvishkëne. Të pengoha që e lodhë, manë mosha e smonë. Të dhe në bjetë kërë gjanë njëzit të natë. Ke fushat po ke vatat, mra pas ka. Baba nuk njofi niqë. Thot apistit e zë vetë, në për gurë, në për loka. I votimeve, shpojnë a vinë. Votimet i duhen, ama ankesat e popullit jo. Ankesat e popullit. Për të nuk qep atë vetë, për ato venet e punë si duhen, nëreqin njëzit e vetë, ama populli i thjesht nuk donë asë një gjë tjetër. Vetëm, shef mbeturina thoja u majtën këncollë në shkollë, në kopshtë, si që, pusin balë. Jo ma të qef, mine kimi e ka gjallim, 5 vjetë vëllësin, na u thronë lakë, na u bëhë, pra votimet dhe vinë. Por në qëfë se nuk regulohen, gja të harrën ma, nuk dhe votojnë ma. Për asë njanin ma, në më të shtonë da e kanë për. Mungesa e kanaleve kulluese bën që sa herë ka reshje shira ujë të vërshojnë në rrugë duke e dëmtuar atë dhe duke e bërë gati të pakalueshme.